Humbi jetën para kohë sportisti shqiptar babai të riut jep lajmin e hidhur dhe ka një peng. Bëhet me dije se kuran një zer si 19 vjeç nga Kosova ka ndruar jetë si pasojë e COVID-19. Mediat në Kosovë raportojnë se ai ka humbur betejën me virusin 2 ditë më parë. I riu ishte sportist dhe nuk ishte sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Arsimi Ezersi thotë se në mesnatë gjendja e tij përkeqësohet dhe pavarësisht ndërhyrjes së mjekëve, ai nuk ka mundur të mbijetojë. Në mesnatë ju ka përkeqësuar gjendja, ka filluar frymarrja me undal. S'ka mujt me ecë, e kam kapur krahu. Në veturë dhe këtu në Kaçanik e kemi sjell në spital. E kam dhënë maksimumin motrat mjekët, por me kushtet që i ka pas, s'ka pas gjë më shumë e bë. Kemi vazhduar me emergjencë në Eferizaj, atje kemi lajmëruar rastin, shumë mjek. Shumë motra me çka kam pas motra për me ja kthy jetën, por deshti Zoti e mori, ka treguar ai. Ai bëri apel qytetarëve të marrin vaksinën. Allahu çka e ka shkruajtur aty, na smundemi me i kasaj, por obligimet që ne i kemi duhet me i kry, ka thënë ai.